që kësaj radhe do t'i kemi super qifte, të cilve do t'ja bëjmë një sfidë, se sa e njohin njani tjetrin. E kemi një sfidë për qifte, që sa e njeni ju njani tjetrin. Besoj që do t'pranojni të ishit pjesë sfidës? A po, pa tjetër. Pa tjetër, pse jo. Okej, okay, hajde të shohim sa për një... A po fillon prej Agnesës, të parës? Tregom Agnesa, qysh jeni njoftu? Fakultet, ta kësha ditë kur sa kësha regjistru. Pa e me siguri që i ka ra mirë, që vë dhjene. Që të dy jo, sa me ndoni që e njeni njani tjetëri? Se di, mi aftu shumë për pësaj. 99.9%. Okay. Kur është për vjetori i juaj? Me 15 janar. So? Pa e një martu? Po. Ok, për vjetori i martesës. Për vjetori në martesës e kena me 8 shtator. Edhe një numër, me 7 shtator. Stash, sa së më një sen. Qka pëlqen më shumë të ajo? Të Agnesa pëlqen thjeshtësin edhe që kujdeset për familje. Të Narcisi? Nuk është mere madhë. Edhe sinceritetin ja du shumë. E cili është vesi më i kesh, ndoshta të them kështu i Agnesës? Agnesa nuk ka ndaj ves të kesh. Dhe me thonë, perfekt. Mirë është, perfekt është njerë. Mi dorin ku, ko që? Ndë, ndre. Po, e vërtet është. Cila ka qenë puna e pare Agnesës? Agnesa u ka në shkollë të mesme, kur i na njëftu nda nuk u ka në të punu. Nuk u ka në të punu. Që kja? Një në konë fotografi, Sara. Po, tani? Se për i kalzon të ashti. Tani që kom punu? Tani ki punu, nuk e di. Kom punu stiliste. Stiliste. Una, po. E narcisti fotografi që. Pëlqen puna që e bën, edhe sa i mbështetës për ta? Unë pëlqen puna, da më thonë që e bën Agnesa, edhe mbështetës maksimum. Ta është fund me, kom fillu me shti edhe në rrugtimin e fotografisë, që po besoj që ka me konë një ndërfemnat mas sukseshme në bështre si fotografe ashme. Po, më pëlqen shumë edhe më beshtas në artisën se është një sen që mbetet, fotografia është një qas që mbetet, dhe më thonë, edhe e përkrahi shumë se edhe një farforme edhe onë e du, fotografin, edhe mirë që tash kom fillu edhe onë më mirë, se kom po që e pasna edhe një talent që në artisën më ka zbulu. Komplimenti që ti ja thua Agnesës se kësa i pëlqen. A e kalzojë në që dhe është shumë mirë, po do kështë i s'ki nevoj për sen. E vërtet, kur e kena kuën pak se da me thonë të limitu me da me thonë i bisi shpejt pak, i thëmë shumë bukur për duke. E tani edhe më së më dokë mirë, thëmë hajtë që në artisti ka thonë. Po te cila është një fjallë që i athu dhe që i pëlqen artistit? Unë i thëmë shumë, kështu që nuk e di që dhe me cikë ma përpora. Vesh një portrë njërë, ka se sen, s'më të rego a mi. E dhe vërtet. Cilë është ushqimi preferum i Agnesës? Ushqimi i preferum është pizza, po besoj? Po, i në artistë. Qifte! Si bështrena, në bështre kemi tradit qiftet. Kiko i ka. Kiko i ka. është e vërtet se dhe unë e vështrisë, kështë që s'kem ka, bre. Në gjyra e preferum e Agnesës? E kuqja. Po, e vërtet. Po, i në artistit? E kaltërës. E vërtet. Sa është gjatësia e saj? Një 63, a sa je? Jo, jo, rrët e pak! Sa të kasë? E pas në zvuk gjushëm. Po e në artistit? Një është 80 voti. 73. Kur e ka ditë lidhje dhe Agnesa? Agnesa e ka veç një mujë para meje. Datën e njajt e kina, vitin e ndryshën, da me thonë Agnesa është me 8 janar. Cili është këngëtari i preferum i Agnesës? Blera. E vërtit, prej që jam ka një vukë, e rëzatë, kur një farforme jam rritë me kongë të tina, kom vujtë me kongë të tina. Elvona Gjata. Elvona Gjata, se po gjelozën? Se dishysh. Ska në vujtë. Jo. Një këshill për krejt ato qifte që me pas një lidhje të shëndosh, ashtu si që keni jo, përse? Da me thonë mi besu njani tjetërit, me ditë në rukëtimin që e bënë gjatë krejtë kohës, me kanë jetë e bo rukëtimin edhe ajo është më rëndësi. Da me thonë mi besu njani tjetërit. Pa mërë parasysh të qka, me qka përbo.